Me qenë se subjekti politik Partia Republikane për Ndryshime, këtë raport nuk e ka dërguar brenda afatit të përcaktuar në vendimin për shqiptimin e gjopës, zyra i rekomandon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të pezulloj subjektin politik Partia Republikane për Ndryshime. Të njëjtin rast kemi edhe të subjekti tjetër politik i regjistruar po ashtu, i cili është regjistruar nga KQZ-ja me 6 tetor 2023, bëhet fjalë për subjektin politik Shpresa Demokrate. Presin vendimet e përzapës. Partia Republikane për Ndryshime me akronimin PRN është regjistruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si parti politike me datën 18/3/2021. Ky subjekt politik i regjistruar ka qenë i obliguar të dorëzojë raportin vjetor financiar me 1 mars të vitit 2025 për pasqyrat financiare që përfshin periudhën në janar 2024 të 31 dhjetor 2024. Duke qenë se ky subjekt politik nuk i është përmbajtur afatit të përcaktuar me ligje për financimin e subjekteve politike, zyra ka shqiptuar gjobë ndaj këtij subjekti politik, ku e ka obligu që brenda periudhës prej 15 ditësh ta sjellë në zyrë raportin vjetor financiar. Me qenë se subjekti politik Partia Republikane për Ndryshime, këtë raport nuk e ka dërguar brenda afatit të përcaktuar në vendimin për shqiptimin e gjopës, zyra i rekomandon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të pezulloj subjektin politik Partia Republikane për Ndryshime, ta obligoj partin politike të regjistruar që në afat shtesë prej 15 ditësh të dorëzojë raportin vjetor financiar. Të njëjtin rast kemi edhe të subjekti tjetër politik i regjistruar po ashtu, i cili është regjistruar nga KQZ-ja me 6 tetor 2023, bëhet fjalë për subjektin politik Shpresa Demokrate. Po ashtu edhe ky subjekt politik i regjistruar nuk i është përmbajtur detyrimeve ligjore. Presin vendimet e përzapës.